ish-presidenti i Republikës Alfred Mojsiu ishte presidenti i Republikës për një mandat, por pas kësaj vendosi të qëndrojë larg politikës. Pas shumë vitesh nga koha e të qenit president, mendimi Mojsiut për politikën nuk ka ndryshuar. Ai shprehet se politikanët tan janë pa ideal dhe nuk e duan vendin dhe abdeun e tyre. Ai shpreh gjithashtu se nuk i beson më drejtësisë dhe se në burg duhet të ishin koka shteti dhe jo mjek apo polic. Kokat e larta të shtetit sipas tij nuk preken ende. Ne duhet të bëjmë një revolucion në drejtësi dhe ajo që u bë ishte revolucion. Politika e prishi drejtësin, përse e prishi, sepse i duhesh që abuzimet të mos dalin sheshit. Qo në burg policin, infermierin, mjekun, një sekretar, e të tjerë, por ministri, kryeministri, deputeti, ata janë të paprekshëm. Kështu nuk bëhet, populli thot, peshku qelbet nga koka, e pra, duhet të pastrohet koka, u shpreh Mojsiu. Ai tha ndër të tjera se politika është mision dhe ai që futet në politik duhet i shërbej vendit dhe jo të punoj për interesat e veta. Unë kam propozuar që politika duhet të bëj një pakt, të vendos nivelin e ndryshimit. Ndryshimi i pushtetit nuk mund të jetë ndryshimi i shtetit. Politika është mision, nëse hyn duhet i shërbesh vendit, është njësoj si ne që u futëm në luftë. Shokët e mi janë vrarë, por nuk u vranë për të bërë ministra, u vranë për abdeun. Duhet vërtet që të kemi një idealizëm, politikani duhet të jetë idealist, idealist ndaj vendit tënd. Korrupsioni është gangrena e një vendi, ne e kemi në nivelet më të larta, politikanët nuk janë ulur dhe të thonë përse vjedhim. U shpreh Mojsiu.